Atëherë Zotit duhet shofit e këti dy gjona, dhe ti me shpesh në Zotit do të fitesh gjenetin. Një, ti të kesh vullnetin për fitur gjenetin. Ti duhet të kesh vullnet. Kjo është kushti i parë, dhe kushti i dytë të mundohesh. Pa dyshim që për të dyja këto ti ke nevoj për ndimin e Zotit Gjellë Gjellalu, kështë që kërko prej Zotit. Lutë ju Allahu Gjellë Gjellalu. Lutë ju Allahu Gjellë Gjellalu të japi vullnet. Sa ka që është kryuar gjennetin? Shumë kohë, apo jo? Që shumë kohën kur Zotit Gjellë Gjellalu ka filluar krijimin e krijesave të ti? A është detruar gjenetit? A ka dalë jashtë mode? A në prish pemet e gjenetit? Lumet e gjenetit? Hyrit e gjenetit? A në plak gjithë kjo kohë që po presin të dashurit e tyre dhe burat e tyre nga jeta e kësaj bote? Jo. Asnjë nga këto nuk është e vërtet. Atëherë, pse ky dembelizëm, pse ky hutim, pse kjo ftohje që na ndodh neve herë mas herë nga adhurimi, nga dashuria për Zotin Xhella Xhelaluhu, nga dashuria për xhenetin e Zotit Xhella Xhelaluhu. Ma kana minni fi zaman. Apo vjen shejtani të thotë, si jeti për atë punë? Kush jeti që më e fitu xhenetin e Zotit Xhella Xhelaluhu? Ti pse e bën çetin? Sikur i thua ti po ke të drejtë, jo. S'ka të drejtë. Gjeneti i Zotit Gjellë Gjellalu fitohet leht. Ato plashka e Zotit, ti nuk je e pavlefshme, nuk je që s'ke një vlerë. Ti je shumë e shtrejnët, po shumë e shtrejnët për dëmbelat. O plashka e Zotit e dalë në tregë, ty nuk mund të marri në 1000 vetëm se 1, jo 2. O plashka e të gjithë mëshirshmi, ku janë ata që duan me ble, ku janë mushterit, klientela? Sepse ajo ka dalë në treg me çmimin më të lirë.